jemi me Ade Olën, blogerin tonë të ushimit, e cila sot do na gatuaj tavë elbasanin që në përmbajtje ka kosi, me që po flasim për kosin. Përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit që na kemi kpritur në kuzhinën tënde. Është kënaqësi për mua. Duke menduar që ju jeni nën e tre fëmijëve, besoj se sot keni pasur shumë punë apo jo? Po, kjo është diçka që unë e bëj çdo ditë, vetëm se sot kam përgatitur edhe diçka më shumë për ju. Për familjen time, me që jemi dhe familje madhe, ne detyrohemi që patjetër që kemi gatimet e përditshme, gatimet tona, të cilat janë gjithmonë gatime shtëpie. Dhe janë gjithmonë edhe shumë të bukura, me aq sa unë kam parë nga Instagrami. Mundohem shumë, më kam shumë qejf detajet, kam shumë qejf ngjyrat, fotografin kam zbuluar së fundmi që e kam shumë qejf. Ne normalisht do bëjmë një vakt dreke, por nëse do flasim pak për mëngjesit. Për shembull sot, çfarë ke gatuar djeme për mëngjes? Ata ngrihen herët që ikin në shkollë dhe unë detyrohem patjetër t'i bëj. Dhe unë patjetër i bëj vezë të zier, një gotë qumësht dhe bukën e tyre me avokado sepse e preferojnë shumë. Çdo ditë madje unë këtë kam mëngjes. Mirë, e pas e zgjidhur mëngjesin. Po, po. Merri pak me drekën. Po. Dreka pastaj varion sepse jo të gjithë jemi në një linjë të ngroni. Dikush ha një gjë, tjetri nuk e han dhe kështu që neve bëjmë disa gjëra. Dhe flasim për tavën e kosit. Po. E preferojnë? Po, po, po. E preferojnë, e pëlqejnë, vetëm çuni i vogël nuk ma. Dhe duke menduar që ju me origjinë jeni nga Elbasani, po, po. Besoj se e gatuani shpesh këtë recetë. Po, po, e gatuaj dhe kam shumë dëshirë që ta tregoj se si e gatuaj, pasi mendoj që si Elbasanlli e vërtet di ta gatuaj mirë. Dhe kemi përbërësit në tryezën tonë. Po. Që për këtë na duhet kosi? Kosin të cilin unë e kam zënë vetë, do me thënë është kosi bërë shtëpije. Mishin e qingjit, kemi miell, vezë, gjalp, pakoris dhe kryp. Dhe pjesa më madhe e përbërësve janë të freskët? Po thuaj se të gjithë përveç miellit. Dhe si procedoni ju me përgatitjen e kësaj recete? Si fillim vëm mishin duke e kriposur, i shtyr gjarp dhe pak gjalp dhe pak oris dhe e pjekim në furrë në temperaturën 220 gradë, por kjo varion dhe në varësi të sobave, nuk është se është e prerë si gradacion. Mbasi mishi është pjekur, përgatisim kosin me vezë, me miell, japim, e zihem pak në tenxhere dhe e hedhim në tavë. E pjekim pastaj gjithashtu e pjekim në furrë. Po, normalisht të gjithë përbërësit. Çfarë mishi preferohet më tepër? Mishi që preferohet për tavën e kosit është mishi i qingjit, por unë nuk e veçoj dhe mishin e pulës, i jep një shije shumë të mirë tavës së kosit. Ndoshta bëhet edhe pak më lehtë, mund të them? Bëhet shumë më lehtë. Ka dhe persona të cilat nuk e pëlqejnë aromën e mishit qingjit, por është shumë e rëndësishme të themi që mishi i qingjit është kryesori për tavën e kosit. Dhe ne sot do ta bëjmë mishin sepse nuk mund të dalim dot nga tradita. Po. Në rregull, vazhdojmë pra me përgatitjen. Atëherë vendosim mishin në tavë. Mishin e kemi të freskët, e kemi të mirë. Duket edhe nga ngjyra. Po. Kemi zgjedhur pjesë të ndryshme. Kocka do t'i jap shumë shije tavës së kosit. Dhe për këto, domethënë kemi vendosur që t'i vëmë edhe brinjë, edhe tule. Do shohim sipas preferencës së familjarëve. Pastaj ajo është kryesoria. E kriposim. Të kam përshtypjen se duhet të kemi kujdes me sasinë e orizit. Sepse orizi e trash shumë. Do me thënë një lugë qele e është e mjaftueshme për tavën e kosit. Se ku e shikon në pamje të pa...
e lej që të marrë një sipërfaqe të kushëre. Pra tava është për 4 persona, 3 vezë mjaftojnë. Mjaftojnë, po. Pak krip, se mos harojmë që krip i kemi hedhur dhe mishit, dhe duhet të kemi kujdes për këtë. Do të shtojmë një lugë miell. Mjafton vetëm një lugë apo? Për këtë tavë po, pasi luga ime ka një çik madhësi, është e madhe. Nuk është lugë gjella, është lugë gatimi. Dhe duke menduar që kemi edhe oriz në. Kemi edhe orizin. Da. Na trashet shumë pastaj. Duhet ta rrai mirë që të mos na mbes kokra tek mielli. Për këtë mund të na ndihmoj dhe pak qumasht. Por duke qenë se ne kemi kosin mbretin e recetës tonë sot, s'kemi nuk e përdorim. Duke dhe ngjyra që japin vezët e fshatit, është gjithmonë më e fortë. Po, janë është më e kuqe, është më e shishme, sa më e freskët që të jetë veza, aq më e shishme është. Dhe do të shtojmë kosin. Pra do të hedhim rreth 1 kg kos. Pra u bë 1 kg kos. Po. E trazojmë përsëri që të na lidhen përbërësit me njëri tjetrin, mielli me vezën dhe me kosin. Ka mënyra të tjera se si bëhet kjo tavë? Tradicionale është kështu. Por, se cili mund ta bëj sipas shijes së ti, disa preferojnë të mos e zinë para se ta fusin në tavë, unë për veten time gjithmonë e zi njërë në tenxhere dhe pastaj e hedh në tavë për ta pjekur. Pra, zi mishin apo përbërësin? Jo, këto përbërës që kemi hedhur këtu, vezën, miellin dhe kosin, preferoj dhe t'i zijej. I shtoj lëngun e mishit dhe preferoj dhe t'i zijej në tenxhere përpara se t'i fus për t'i pjekur. Kjo ndihmon që tava e kosit të lidhet më mirë, të mos krijoj atë prerjen që nxjerr ujë nga kosi, por bëhet shumë e njëtrajtshme. Në rregull, e kalojmë pra edhe në zjarr. Besoj për pak minuta, derisa të fillojë të marr valë. Gjithmonë duke pasur kujdes ta trazojmë. Duhet të razuar vazhdimisht. Nëse harrojmë ta trazojmë, ajo pastaj do të mblidhet kokra. Në rregull. Këtë punë po e bëj unë. Ju mund të shikoni mishin ose është pjekur. Të shohim nëse është pjekur mishi. Po, mishi është gati. Pasi ju gjatë gjysmës së pjekjes i hoqët letrën e aluminit, që të merrte një sipërfaqe të kuqe. Ka një aromë fantastike. Po. Këtë teleshikuesi si tanë nuk e luhasin dot, por... Mund të ta shohim. Kam përshtypjen se edhe salca jonë është gati. Po.
që nxjerr soba, gratë ta shikojnë vetë se si se kur është pjekur, nëse është pjekur apo jo. Dhe nga jashtë duket se kur është pjekur. Do ta shohim. Ja dhe tava jon e pjekur, ka zënë dhe si përfarqe. Dhe duke që është kompakte, pra nuk ndajt kohë si që ndodhë shpesh në shtëpi. Jo, kjo ndodhë nga që e zhjem për para. Faleminderit për këtë recetë kaq të shijshme dhe këtë sekret që ndave me ne, unë dhe stafi im do t'a provojmë pas pak kur të ftohet. Kënaqësi.